Miqtë dashur, rikëthujem në studio, jemi kështu në pjesën e dytë të programit Mëngjesit. Në kuadër të bisedës, sot kemi të ftuar një autor, Artin Musliu, i cili të premten ka promovuar një libër të titulluar Shteti. Për gjithçka dhe më detajisht do të na tregoj ai vetë. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën dhe mundësinë. Atëherë e përmenda që të premten keni promovu librin e titulluar Shteti. Më interesoj si fillim me ditë vendi ku e keni promovu, orën, interesimin ndoshta për këtë libër dhe më pas edhe pse pikërisht Shteti, çka përmban ky libër? Promovimi i librit Shteti, formimi i shtetit në të drejtën ndërkombëtare, shtetësia faktike dhe juridike, evolucioni historik, është bërë ditën e premte, duke filluar nga ora 17 në bibliotekën kombëtare këtu në Prishtinë. Me që rast folësit profesor Afrim Huti dhe profesor Bekim Baliqi ishin ata të cilët mbajtën fjalën rreth përmbajtjes së librit. Edhe prezenca e auditoriumit ishte mjaft e kënaqshme dhe kësaj promovimi shkoi jashtëzakonisht mirë. Mendoj që ideja për një libër të tillë ka filluar aty rreth 15 vite më parë, atëherë kur kam regjistruar fakultetin juridik në Universitetin e Prishtinës, duke qenë se përditshmëria jonë është e pashmangshme rreth asaj që ne çdo ditë të quajmë shtet, rreth asaj që ne çdo ditë prekemi nga ajo që quhet shtet, dhe kësaj më ka lindë ideja që të bëj një libër të tillë, libër i cili përveç që është i nevojshëm për studiuesit e marrëdhënieve ndërkombëtare, aty në shkencave juridike, shkencave politike, diplomacisë, është i nevojshëm edhe për ata të cilët mirën me çështje publike dhe politike, në mënyrë që të keni pasqyrë të qartë organizimit të shoqënive të para rreth çështjeve politike, publike dhe shoqërore për të ardhur deri te formimi i shtetit modern, ashtu siç e njohim dhe siç e përjetojmë sot. Pra, juve ju ka shty ndoshta ajo përditshmëria dhe eksperienca ditore, qoftë gjatë studimeve, qoftë edhe para studimeve që me fillu edhe me shkru këtë libër. Mirë po, sa kohë ndoshta ju ka marrë deri te finalizimi, ndoshta prej kohës kur ke fillu tamam me shkru si draft, deri te finalizimi i librit? Në vitin 2014, unë në cilësinë e bashkëautorit kam botuar librin mbi parimin e vetvendosit dhe evoluimin e tij në të drejtën ndërkombëtare bashkë me profesor Afrim Hutin. Dhe që prej atëherë, unë kam fillu së punuari në mënyrë sistematike dhe permanente rreth këtij libri. Puna sistematike në bërjen e këtij libri është një punë 3 vjeçare, ndërkohë që përpjekjet për botimin e tij kanë marrë afërsisht 1 vit e gjysmë kohë. Po, çka trajton në librin, nëse flasim për mënyrën kronologjike, duke fillu, nuk e di nëse është me kapituj, apo... Po. Libri është i ndarë në 7 respektivisht 8 kapituj. Kapitulli i parë nuk e di nëse kemi kohë me fol në detaj rreth secilit, atëherë faleminderit shumë. Kapitulli i parë ka të bëjë me historikën e formimit të rudimenteve parashtetërore, ashtu siç i kam quajtur unë, duke filluar nga shoqëritë e para, siç është ajo në Mesopotami apo në Babiloni, siç e quajnë disa, për shkak se ka një dallim në mes të Mesopotamisë dhe Babilonisë. Për të ardhur deri te organizime të tjera si në Greqinë antike, në Romën antike, në perandorinë romake, perandorinë bizantine, kalifatin arab, perandorinë sasanide apo perandorinë persiane, dhe për të ardhur deri te paqja e Vestfalisë, e cila sharton rendin aktual ndërkombëtar në kuptimin e formimit të shteteve moderne ashtu siç e njohim sot. Paqe kjo e cila u mundsua pas një lufte 30 vjeçare në mes të Francës dhe Suedisë në një rënon si promotorët të protestantizmit dhe perandorisë së shtetit romake, respektivisht Habsburgëve, të cilët mbrojtën me mishë me shpirt katolicizmin. Pas kësaj lufte 30 vjeçare prej vitit 1618 deri në vitin 1648, bëhet paqja e Vestfalisë. Në fakt janë 2 marrëveshje, marrëveshja e Osnabrukut dhe një marrëveshje tjetër të njëjtit vit, e 24 tetorit, cili konsideron datën e formimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, është në mënyrë simbolike datëlindja e shtetit modern ashtu siç e njohim sot. Paqja e Vestfalisë ka shartuar shtetin ashtu siç e njohim sot, duke sajuar disa elemente të cilat deri atëherë nuk kanë qëndruar, duke përfshirë barazinë e shteteve në marrëdhënie ndërkombëtare, paprekshmërinë e kufeve, pavarësinë e tyre, diplomacinë e jashtme,
të drejtën për të bërë luftë, të drejtën për të bërë paqe. Në shprehje mënyrë koncize, shteti merr premisat e një organizimi suprem, juridik, politik, por edhe filozofik dhe sociologjik që prej atëherë. Mirë po, duke pas parasysh që shteti atë botë është konceptuar në baza absolutiste, duke u influencuar shumë nga teoritë absolutizit të Bodinit dhe Hobbesit, atë botë shteti është kategorizuar si kategori absolute, duke u koncentruar i gjithë pushteti vetëm te udhëheqësi, respektivisht monarku apo mbreti, gjë që ka ekskluduar apo përjashtuar të drejtën e popullit për vetë qeverisje apo për vetë vendosje, respektivisht edhe për demokraci. Ishte Max Weber dhe Jean-Jacques Rousseau, të cilët në mënyrë briljante relativizuan teorinë absolute të Hobbesit dhe Bodinit, duke qitë në pa demokracinë dhe të drejtën e popullit për t'i zgjidhur ata të cilët duan të qeverisin dhe të drejtën për llogaridhënie. Kësaj Max Weber thekson se përveç legalitetit është shumë i nevojshëm edhe legitimiteti, duke qenë se përdorimi i forcës si atribut kryesor i shtetit duhet të jetë i lidhur me pranimin e atyre përmbi të cilët ushtrohet dhuna fizike në emër fizike dhe verbale në emër të shtetit. Ndërkohë që Jean-Jacques Rousseau shkon edhe më lart duke thënë se sovraniteti nuk i takon mbretit apo monarkut, por i takon popullit si tërësi dhe populli e ka të drejtën që të zgjedhë në mënyrë të lirë, të pavarur dhe demokratike udhëheqësit e vet. Kësaj ky kapitull përfundon, pra, siç e thash në fillim, me paqen e Vestfalisë, e cila paqe mundson, siç thot Leo Gross, kalimin madhështor nga bota e vjetër në një botë të re. Kapitulli 2 i librit quhet Shteti si subjekti së drejtës ndërkombëtare, në të cilën flitet në mënyrë të detajshme për konceptin dhe nocionin e shtetit, për konceptin dhe nocionin e njohjes, për rolin e njohjes në formimin e shteteve, për kriteret që duhet t'i plotësojë një entitet popullor, respektivisht territorial për të bërë shtet, për evoluimin e këtyre kritereve, për kriteret tradicionale që duhet një entitet t'i plotësojë për të bërë shtet, për kriteret bashkëkohore të cilat janë sajuar në fund të shekullit 20 për formimin e shteteve të reja, e kështu me radhë. Kësaj është me rëndësi që në kuadër të këtij kapitulli të përmenden dy fakte. Në fillim të shekullit 20, George Jelinek potencon me prepotencë se formimi i shteteve çështje e faktit dhe forcës, ndërkohë që një shekull më pas David Reich në librin e tij Statehood and the Law of Self-Determination thekson tamam të kundërtën. Ai pretendon se që formimi i shteteve është çështje e së drejtës dhe jo çështje e faktit. Në fakt, ky është edhe trajtimi bashkë që është bërë rreth këtij libri. Pra, çështja është të hiqet dilema nëse formimi i shtetit është çështje e forcës dhe e faktit apo çështje e së drejtës dhe e njohjes. Dhe kryesisht punimi im respektivisht studimi në këtë libër është bërë duke u bazuar në këto premisa. Nëse formimi i shteteve është çështje e faktit dhe forcës siç pretendon Jelinek, atëherë cila është e drejta e cila bëron për të formuar një shtet të tillë. Në kuadër të kësaj, rendi ndërkombëtar është shartuar varësisht me rrethonave politike të cilat kanë mbretëruar në atë kohë, dhe kësaj në vitin 1933 Konventa e Montevideos sankcionon kushtet, respektivisht kriteret që duhet një entitet popullor dhe territorial të plotësojë në mënyrë që të shndrohet në shtet, e ato janë territori i përcaktuar, popullsia e përhershme, sovraniteti, respektivisht qeveria legjitime dhe aftësia për të hyrë në marrëdhënie me shtete të tjera. Në kuadër të këtyre kushteve, secili kusht është i rëndësishëm, mirë po kushti më i rëndësishëm është sovraniteti vestfalian, vatelian, respektivisht qeveria efektive, i cili është kusht i pakapërsyeshëm që një entitet të bëhet shtet në kuadër të së drejtës ndërkombëtare bashkëkohore. Dhe kësaj të gjitha shtetet të cilat janë formuar që prej paqes së Vestfalisë deri në fund të shekullit 20, respektivisht deri në vitin 1990, përjashto këto secesionin e Bangladeshit nga Pakistani në vitin 1971 dhe dekolonizimin, janë bërë në kuadër të këtyre kushteve, duke u komplementuar edhe me njohjen si akt politik i cili vjen më pastaj. Ndërkohë që në vitin 1991 kemi dokumentin i cili quhet Udhëzime për njohjen e shteteve të reja në Evropën Juglindore dhe në Jugosllavi, i cili është dokument i nxjerrur nga konferenca e Londrës e po këtij viti,
i cili dokument sankcionon kushtet bashkëkohore të së drejtës ndërkombëtare, të cilat do të plotësohen në mënyrë që entitetet të cilat do të dileshin nga ish federatat të njihen si shtete, e këto kushte kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, respektimin e të drejtave të njeriut, demokracisë dhe respektimin e të drejtave të pakicave. Kushte këto të cilat për dallim nga dekolonizimit të cilat nuk ishin të sajuara në shpërbrejën e ish federatave komuniste, si ishin Jugoslavia, Çekoslovakia dhe Bashkimi Sovjetik, u sankcionuan. Kësaj kemi një ndryshim drastik të kriterëve për shtetësi për dallim nga shekulli 20, respektivisht e drejta ndërkombëtare bashkëkohore, nga kriteret tradicionale apo konvencionale në kriteret bashkëkohore, për të ndërtuar një teori e re të cilën unë e mbroj e të cilën e ka filluar David Raj në librin e tij, duke mbrojtur idenë se tashmë formimi i shtetit nuk është çështje e faktit dhe forcës, por është çështje e drejtës dhe e njohjes, është çështje e të drejtës së popujve për vetëvendosje në kuptimin e secesionit të kualifikuar. Kësaj për të kaluar në çështje praktike në mënyrë që shikuesit të kuptojnë edhe më lehtë, kemi formimin e shtetit të Bangladeshit, i cili në vitin 1971 ndohet respektivisht shkputet nga Pakistani, e i cili në atë botë kur i merr edhe 70 njohje nuk kontrollon pothuajse një pjesë të konsiderueshme të territorit të tij, dhe përkundër këtij fakti Bangladeshi njihet si subjekt, si shtet me subjektivitet të plotë ndërkombëtar. Për të ardhur edhe deri te formimi i shtetit të Bosnës dhe Kroacisë, të cilat edhe përkundër faktit që shpallën pavarësinë e tyre dhe u njohen edhe u pranuan në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, nuk kontrollon një pjesë të konsiderueshme të territorit të tyre. Dhe kësaj kemi një situatë të re në të drejtën ndërkombëtare, gjë që edhe i shtyn edhe studiuesit e së drejtës që të mendojnë ndryshe nga sa kanë menduar edhe të tjerët. Hiç më ndryshe nuk është edhe çështja me Kosovën, e cila në momentin e shpalljes së pavarësisë së saj nuk kontrollonte një pjesë të konsiderueshme të veriut të saj. Dhe edhe përkundër këtij fakti, Kosova, siç e di, mori një numër të konsiderueshëm të njohjeve, të cilat plotësuan dhe fuqizuan subjektivitetin tonë ndërkombëtar. Në anën tjetër, kemi edhe disa shtete të cilat nuk kontrollojnë entitetet të caktuara territoriale në kuadër të atyre shtete, siç është Moldavia, rasti me entitetet e veçanta territoriale aty me Gagauzin dhe Transnistrin, dhe rasti me Gjeorgjin, e cila ka dy entitete të veçanta brenda saj, siç është Osetia dhe Abkhazia dhe Osetia Ujgure. Të gjitha këto 4 entitetet të cilat i përmenda, de facto janë të pavarura, në momentet caktuara kohore kanë shpallë edhe pavarësitë e tyre, mirëpo që nuk janë shoqëruar me njohje të cilat i kanë marrë nga shtetet e fuqishme të botës, pikësor edhe nga shtetet e tjera, dhe kësaj i kanë ngelur në kuadër të shteteve respektive. Pra, intenca e librit dhe intenca e kapitullit të dytë është kjo. Çështja e formimit të shteteve, respektivisht kriteret të cilat duhet të plotësoj një entitet territorial për të bërë shtet, kanë evoluar dhe këtë gjë objektivisht askush nuk mund ta mbajë. Mirë, po nëse vazhdojnë nëse ke. Kapitulli i tretë ka të bëjë me rolin e stabilitetit dhe ekuilibrit të forcës në formimin e shteteve. Siç e dimë, Europa e shekulli 17, 18 dhe 19 është Europë e ekuilibrit të forcës dhe realizmin në kuptimin e të drejtës ndërkombëtare si teori qendrore në të drejtën ndërkombëtare dhe stabilitetit ndërkombëtar. Gjatë kësaj periudhe shtetet janë formuar përveç se si rrjedhoj e përpjekjeve të tyre për shlirim, edhe si pasojë e mbështetjes që kanë marrë nga fuqitë e mëdha, respektivisht nga rendi ndërkombëtar i ndërtuar në Paqen e Vestfalisë, rendi ndërkombëtar i ndërtuar në Kongresin e Vjenës dhe rendi ndërkombëtar i krijuar pas luftës së parë dhe luftës së dytë botërore. Kësaj kemi formimin e shtetit të Greqisë, i cila shkputet respektivisht çlirohet nga Perandoria Osmane në vitin 1833 dhe shkputjen e Belgjikës nga Holanda në vitin 1831 për të ardhur deri te secesionet e dështuara të Çekëve dhe Hungarezëve nga Perandoria Habsburge dhe unifikimi i Gjermanisë, unifikimi i Italisë dhe formimi i shteteve në Kongresin e Berlinit për të ardhur deri te formimi i shtetit të Shqipërisë në 1912,
shkputja e Islandës nga Danimarka në 1944 dhe për të ardhur deri te lufta e parë botërore, pas të cilës lindën disa shtete kryesisht në lindjen të Evropës. Po nëse ndalemi pak edhe tek kapituj tjera, nëse mundeni në pika pak më të shkurtra, në mënyrë që me vazhdu edhe... Kërkoj ndjes për shkak se tematika është shumë e gjanë dhe e kam jashtëzakonisht probleme për mbledh me pak fjalë dhe me pak kohë. Kapitulli 4 flet për formimin e shteteve gjatë dhe pas luftës së parë botërore. Kapitulli i 5 flet për kartën e kombeve të bashkuara, respektivisht për sistemin ndërkombëtar në të cilën edhe tash jemi, duke qenë se nuk kemi ndryshimit të disbalancit formal, respektivisht të ingerencave të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Mirë po, ajo që mund të thuhet për kapitullin e 5, respektivisht për impaktin e Kombeve të Bashkuara në formimin e shteteve, mund të thuhet se Kombet e Bashkuara kanë pasur rol jashtëzakonisht madh në formimin e shteteve të cilat kanë dalë prej dekolonizimit, e të cilat nuk kanë pas kritere të caktuara për të bërë shtet. Mirë po, ajo që i ka karakterizuar këto entitete të cilat janë dalë prej procesit të dekolonizimit, janë shkputja nga kolonitë e tyre dhe karakteristikë tjetër është mungesja e sovranitetit. Ta zëm Kongo në vitin 1960, kur është dekolonizuar nga Belgjika, nuk ka ushtruar sovranitet, respektivisht nuk ka pasur qeveri efektive, dhe Katanga e cila ka pretenduar të shkputet nga ajo, nuk ka mund të shkputet pikërisht nga impakti që ka pas Organizata e Kombeve të Bashkuara aty. Dhe kësaj të gjitha shtetet pothuajse të cilat kanë dalë nga procesi i dekolonizimit kanë pasur probleme të theksuara në kuptimin e shtrirjes së sovranitetit, respektivisht qeverisë efektive, por edhe një problem tjetër i cili ka dalë nga dekolonizimi është respektimi uniform në përjashtim të Ruandës dhe Urundit dhe Kamerunit Britanik, të cilat kanë ushtruar të drejtën e tyre për vetëvendosje. Të gjitha kolonitë tjera janë formuar në baza territoriale, respektivisht duke materializuar parimin uti possidetis, i cili nënkupton shndrimin e kufeve administrativ koloniale apo republikan në kufe shtetëror. Kësaj të gjitha shtetet të cilat dolën nga dekolonizimi ishin shtete heterogjene dhe kësaj qëndrueshmëria e tyre mbrëmshme ka qenë BG e bresht. Kapitulli i 6 flet për shtetin e të drejtën ndërkombëtare bashkëkohore dhe është një ndër kapitujt kryesor të librit, i cili flet në mënyrë të detajshme për shtetet të cilat janë bërë të tilla duke iu munguar sovraniteti vestfalian, por të cilat janë komplementuar nga njojit dhe vetëvendosjet. Në këtë kapitull bëhet fjalë gjithsesi për vetëvendosin dhe secesionin, si manifestim i jashtëm i vetëvendosjes, dhe janë të marrura shumë shembuj praktik të secesionit të dështuar, respektivisht secesionit të suksesshëm, me rastin e shkputjes së tyre nga shtetet respektive. Kësaj kemi secesionin e dështuar të Katalonisë nga Spanja, kemi secesionin e dështuar të Quebecut nga Kanada, kemi secesionin e dështuar të ishujve Allan në fillim të shekullit 20, kemi secesionin e suksesshëm të Timorit Lindor nga Indonezia, kemi secesionin e suksesshëm të Kosovës nga Serbia e kështu me radhë. Kësaj ajo çfarë do të thuhet në këtë kontekst është se në të drejtën ndërkombëtare secesioni nuk është i lejuar, mirë po në të njëjtën kohë nuk është as i ndaluar. Nuk kemi një dokument juridik pozitiv ndërkombëtar i cili sanksionon në mënyrë të qartë secesionin si rrugë për arritjen e pavarësisë. Kësaj kemi dy dokumente të cilat ju referojnë në mënyrë implicite secesioni, respektivisht të drejtës së popujve për vetëvendosje, e cilat janë i pari është deklarata e marrëdhënieve miqësore vitit 1970 të Kombeve të Bashkuara dhe dokumenti i dytë është deklarata e Vjenës nga Konferenca Botërore për të Drejtat e Njerëzit, të cilat në parimin 5 theksojnë se të gjitha shtetet mund të ushtrojnë sovranitetin e tyre dhe integritetin e tyre territorial përderisa përfshin në qeverisit të gjithë shtetarët, duke përfshi edhe minoritetet etnike apo popujt minoritar, dhe kësaj në mënyrë implicite ju bëhet me dije të gjitha shteteve të cilat kanë minoritete brenda tyre se do të respektojnë të drejtat e minoriteteve, respektivisht popujve minoritar,
për ndryshe hapët rruga për vetëvendosjen e jashtme. Kësaj vetëvendosja e jashtme respektivisht secesioni ndëlidhet edhe me rastin e Kosovës, duke qenë se Rambujeja si një përpjekje për arritjen e veçeverisë së brendshme në kuadër të atëherë Jugosllavisë dështoi për shkak të mungesës së nënshkrimit nga pala jugoslave, atëherë kjo ka nënkuptuar edhe plotësimin e kushtit të parë për secesionin e kualifikuar që është mohimi i vetëvendosjes së brendshme. Kushti i dytë i cili duhet të plotësohet në mënyrë që një popull minoritar të ketë të drejtën për secesion të kualifikuar është mohimi edhe abuzimi masiv në të drejtat e njeriut deri në gjenocid. Dhe kushti i tretë, i cili gjithashtu duhet të ekzistojë, është se nuk duhet të ketë rrugë tjetër për bashkëjetesë në mes të atyre dy popujve, gjë që ka ndodhur edhe me rastin e Kosovës. Të gjitha këto kushte duhet të plotësohen në mënyrë kumulative, pra njëkohësisht, duke pas parasysh edhe kushtin e katërt, i cili lidhet me numrin signifikant të një populli të caktuar brenda një shteti, i cili popull duhet të shtrihet në një hapësirë të caktuar territoriale, por që duhet të jetë kohezive, siç është rasti me Kosovën, respektivisht me Bangladeshin apo Kataloninë apo Quebecun, dhe të gjitha këto kushte kumulativisht nëse plotësohen, atëherë doktrina juridike pajtohet me faktin se ai popull mund të ushtrojë të drejtën për secesion, respektivisht vetëvendosje apo pavarësi. Mirë po, duhet pas parasysh gjithashtu që e drejta për vetëvendosje nuk duhet të nënkuptohet ekskluzivisht dhe parimisht vetëm si e drejtë e jashtme për të formuar shtetin e pavarur dhe sovran, por ajo mund të manifestohet në kontekstin e saj të brendshëm, siç ka vendosur Gjykata Supreme kanadeze me rastin e Quebecut apo në rastin e Katalonisë në Spanjë dhe shumë raste të tjera të akomodimit të minoriteteve në shtetet respektive, siç është Tiroli Jugur në Itali, siç janë shtetet të cilat i përmenda në Gjeorgji dhe Moldavi, siç është minoriteti Sek në Indi, Kashmiri e kështu me radhë. Pra, vetëvendosja dhe njohjet kanë shërbyer për relativizimin e parimit të sovranitetit dhe integritetit territorial në mënyrë që popujt të subjektivizohen, të demokratizohen dhe të kenë sa më shumë veçeverisje. Përndryshe, është shumë e qartë që sovraniteti vestfalian, valterian është relativizuar te mose dhe janë fuqizuar në mënyrë të dukshme kriteret bashkëkohore të shtetsisë të cilat lidhen me sundimin e ligjit, demokracinë, respektimin e drejtat njeriut dhe të drejtat e pakisave. Këtë në fund kemi përfundimin, i cili kapitulli 7, i cili flet në mënyrë të sinkronizuar dhe të argumentuar për intencën e librit. Pra, intenca e librit është se kriteret për formimin e shteteve kanë ndryshuar, janë relativizuar dhe kësaj çështja e formimit të shtetit tashmë nuk është çështje e faktit, në kuptimin që një karrige është fakt, por është çështje e së drejtës dhe e njohjes në kuptimin e të drejtës së popujve për vetëvendosje, respektivisht secesionit të kualifikuar dhe në kuptimin e njohjes së një akt politik diskrecional i secilit shtet veçaveç. 7 kapituj se cili më i detajuar se tjetre, dhe nga panja fizike e librit po shihet që është mjaft i pasur. A mundesh më na tregu sa faqe përmban ndoshta gjithsej libre? Po, libri gjithsej përmban 600 faqe. Dhe dua të them gjithashtu që literatura e cila është përdorur për saimin e këtij libri është literaturë bashkëkohore, duke filluar nga autorët më eminent të së drejtës ndërkombëtare dhe të së drejtës në përgjithësi, siç janë Oppenheimer, James Crawford, Antonio Cassis, David Reich, e shumë autorë të tjetër të cilët për momentin ndoshta nuk më kujtohen. Mirë po, impaktin më të madh në këtë libër mund të them që e ka pas autori hebrej, David Reich, autori James Crawford, i cili në vitin 2012 sfidon edhe shtetësinë e Kosovës përmes librit të tij, duke pretenduar se shtetësia e Kosovës nuk është e plotësuar ende. Pastaj Lassa Oppenheim, i cili është një prej promotorëve të së drejtës ndërkombëtare, Malcolm Shaw, i cili ka qenë edhe antar i komisionit juridik të servisë në GND, dhe autorët e tjerë të cilët kanë pasur impakt shumë të madh në kuptimin e qartësimit juridik të çështjes, duke qenë se harrova të them në fillim që libra të tillë, të cilët flasin për shtetin, për formimin e shtetit në mënyrë të posaçme,
Në gjuhën shqipe ka shumë pak, por është çuditë që edhe në gjuhën angleze ka shumë pak libra të tillë. Dy prej cilave unë i kam gjetë dhe i kam lexuar, njëri është i Radonit dhe Pavkovićit, Creation of the States, dhe tjetri është i David Icke, Statehood and the Law of Self-Determination, pra shtetësia dhe e drejta për vetëvendosje, të cilat flasin në një farë mënyrë për formimin e shteteve. Prandaj, unë jam shumë i lumtur që kam arrit me përfundu një libër të tillë, për shkak se ky libër është një dokument i cili gjithsesi duhet të lexohet prej studentëve të Fakultetit Juridik, Shkencave Politike dhe Diplomacisë, por edhe atyre, siç e thash në fillim, të cilët duan të mirën me çështje publike dhe politike, për shkak se në të ka shumë detaje të cilat janë shumë të rëndësishme. Po cilat kanë qenë ndoshta ato vështirësitë më të mëdha që keni pasur gjatë realizimit të librit? Problemi më i madh ka qenë sigurimi i literaturës. Për shkak se literatura për këtë segment të së drejtës, siç e thash, ka qenë e mangët, dhe një prej sfidave ka qenë sigurimi i literaturës, mi për përkushtimi em për një gjë të tillë, vendosmëria për ta bërë një libër të tillë ka bërë që edhe pse në një periudhë relativisht të gjatë kohore, 3 apo 3 vite e gjysmë, të bëhet një libër të tillë. Përndryshe, njohja e një gjuhë të huaj, respektivisht 2 apo 3, është kusht i pakapërsyeshëm për sajimin e një libri të tillë, duke qenë se tashmë literatura bashkëkohore është literaturë e cila kryesisht së pari del në gjuhën angleze për të përkthyer më pastaj në gjuhët e tjera. Ku mund ta gjejmë librin për gjithë ata që duan ta blejnë edhe pse jo për gjithë studentët, ndoshta edhe çmimin, për gjithë ata që nuk e dinë? Një pjesë të konsiderueshme të librave i kam shpërndar ditën kur është bërë promovimi i librit. Ata të cilët kanë qenë fatlume kanë marrë një kopje të tillë, ndërkaq ata të cilët janë interesuar për ta pasur një libër të tillë mund ta gjejnë në librarinë Artini. Mirëpo edhe aty nuk është se ka kopje të mjaftueshme për shkak se tashmë ka filluar shitja e këtij libri dhe një gjë e tillë po shkon mjaft mirë. Pra interesimi për librin është mjaft i madh, po me qenë se interesimi shkon edhe rritet, a mendoni që ndoshta ta xhironi edhe më tej, jo vetëm në Kosovë, po edhe në vendet e rajonit, pse jo të shitet ky libër dhe të gjendet në libraritë e tyre? Nuk e di qysh vinë rrethonat në të ardhmen e afërt, mirë po unë synoj që këtë libër me përkthyer në gjuhën angleze, për shkak se jam shumë i vetëdijshëm që teorinë të cilën unë e mbroj, rreth evaluimit të kriterjeve për shtetësi, ka vend në doktrinën juridike bashkëkohore dhe kësaj përkthimi i një libri të tillë, mendoj që në gjuhën angleze mendoj që do të ishte një gjë shumë e mirë edhe për të gjithë ata të cilët nuk e njohin gjuhën shqipe. Ajo që më bëni përshtypje që në fillim kur e shfletova librin, ishte kjo fjalia në pjesën e pasme në kopertinë, domethënë shteti është emri për të cilin njerëzit vdesin me vullnet e dëshirë gjithherë, vendi për të cilin ndjejmë dashuri për herë, e toka për të cilin jemi të lidhur për jetë. Po, kjo është një fjali të cilën e kam saju unë në përfundim të librit, duke qenë se gjatë përgatitjes së librit kam pasur që njerëzit janë të gatshëm të vdesin për vendin e tyre, pavarësisht që kombi dhe nacionalizmi janë konstruksione politike dhe filozofike, njëkohësisht edhe sociologjike, prapë se prapë njerëzit të cilët mishrorën me tokën dhe të cilën kanë lindur, janë gatshëm që të japin edhe jetën për vendin e tyre. Edhe në këtë kontekst, kjo fjali është në kuadër të tipik vështrimi. Dua të cek edhe një detaj tjetër që lidhet me këtë fjali të cilën e lexuat ju. Fillimi i luftës së parë botërore, gjerman dhe anglez i ka gjetë në fushën e betejës. Edhe atë kohë kanë qëllu që t'jenë edhe krishtlindjet. Ditën e krishtlindjeve, gjermanët dhe anglezët, pra ushtarët gjermanë dhe anglezë, i kanë lënë pushtet tëne, edhe kanë dalë në tokën e askujt për të festu krishtlindjet, kanë pi bira gjermane dhe kanë ngrënë reqel kumbullash anglez, të cilat kanë qenë specialitete respektive, dhe të nesërmën janë kthy për ta vrarë njëri tjetrin. Kjo edhe tregon për rëndësinë që ka shteti për secilin prej nesh, për secilin njeri i cili mendon politikisht. Prandaj
edhe për këtë gjë shumë e rëndësishme që të thuhet që në një cikël prej 13.000 vitesh, një treta e tëne është paqë, pjesa tjetër është luftë. Pra, gjatë periudat ndryshme historike, shumë më shumë ka pas luftë se sa që ka pas paqë, dhe kjo luftë kryesisht lidhet me nevojën, dëshirën dhe vullnetin politik të njerëzve, respektivisht komuniteteve politike, që të jetojnë të lidhë dhe të pavarur nga okupimet e huaja. Vlen cekët gjithashtu që sot në botë janë afër 8 miliard njerëz të cilët janë të mbyllur, respektivisht të shpërndarë në 200 të ashtu quajtura shtete, përkundër faktit se kemi afërsisht 5.000 grupe ndryshme etnike dhe 600 gjuhë ndryshme, që do të thotë që potenciali për rritjen e konflikteve dhe për luftra nuk do të zvogëlohet, për shkak se njerëzimi nuk është mësuar asnjëherë me kufizime dhe kësaj përpjekjet për çlirim gjithmonë do të ekzistojnë. Vetëm në Spanjë tazëm kemi 17 njësi autonome, gjithashtu edhe në për Azi dhe Afrikë kemi shumë popull të cilët jetojnë në për shtetet të ndryshme pa dëshirën e tyre. Gjithashtu edhe në Evropë kemi raste të tilla, kemi tazëm për shembull rastin tonë të shqiptarëve, cilët janë shpërndarë në 5 shtete të ndryshme këtu në Ballkan, kanë somalezët në Afrikë dhe popull të ndryshme të cilët janë të shpërndarë. Kemi rastin edhe të gjermanëve tazëm. Dhe kësaj, ajo çfarë dua të them është që edhe përkundër faktit që komuniteti ndërkombëtar është interesuar shumë të investojë në paqe dhe stabilitet, tazëm deri në vitin 2000 komuniteti evropian dhe ndërkombëtar ka investuar në Bosnjë afër $5 miliard dhe përkundër këtij investimi të madh, Bosna ende po shihet si një shtet i brisht pikërisht për shkak të nacionalizmit. Dhe nacionalizmi është ai i cili edhe më tej po mbetet një prej atributeve i cili po i shtyn njerëzit, respektivisht popull dhe kombët, që të aspirojnë çlirimin, bashkimin e kështu me radhë. Atëherë kam një pyetje të fundit, po shpresoj një përgjigje pak më të shkurt, meqenëse se kemi minutat e limituar. Desha me të pyet, libri pra është promovuar të premten që i bie data 23 nëse nuk ka bëj. A ka ndonjë prapavi pikërisht ndoshta festat e nëntorit ose diçka e tillë, apo vetëm... Jo, nuk ka prapavi, mirë po ashtu ndodhi që u organizu në datën 23, mirë po intenca ka qenë që promovimi i librit të bëhet para festave të nëntorit, në mënyrë që mos të lidhet me festat e nëntorit, për shkak se realisht nuk ka të bëjë asgjë me festat e nëntorit, dhe pasi që i përmendesh, shfrytëzoj rastin që të gjithë shqiptarëve kudo që janë, t'ja uroj festat e nëntorit, festat e cilat shpërfaqin përpjekjen sublime të kombit shqiptar për jetë, dinjitet, sovranitet dhe mirëqenie. Urimi të bashkangjitëm më dhënë. Faleminderit shumë që ishe pjesë e jona sot dhe ndave gjitha këto detaje. Faleminderit shumë edhe prej televizionit tuaj për mundësinë dhe ftesën.